Bir saniye ben. Ani ramuş. Çak poçasko. Poçoro na na şeçeveri kena ponu ucum. Kena ponu uç nivel komun, uç nivel ben. Başa. Taş o freşim. Çet nivel alecim bija. Po veşom şi kam o bo mir. Veşom. Kur kam o bo. Kur kam o bo. Bo de kur po kur nuk e di mas vet na veşom. E për që takshën, të takshën nuk i ishën pana jo Shërbija, kjo kuftohë. Na i pyjtë e tjetër aki. Pa, me Shërbina i kemi e po. Me Shërbina nuk i kemi e raport, të shkemi pas kur veshëm. Une nuk muj me vleni produkt një meni, që mi ka vranë të atë familjës. A po kufton ajo, kështu që me Shërbina nuk i nami pas kur. Anita, si shështë? Anita, mire, kom qufa në gjeni, po mire, mire, nuk o keshë. Ju qëshini, ata ma qëshiki. Mire. Mire, mire. E në atë një mirë përshënda shumë, ha? Aha, e gosh.